Parashikimi I motit në RTS. Shikues të radio televizionit shqiptar për shëndetje, ndjeki mazhërimin e kushteve atmosferike duke bërë analizën në nivel europian. Nga dishulli I Ballkanit po ndikohet nga rrymarit të ftohta kontinentale të cilat do të kushtëzojnë stabilitet të përkohshëm të motit në territorin e Shqipërisë në fillimin e dimrit meteorologjik. Pra vendi ynë sot u dominua nga kthjellime dhe vranësira mesatare të pasuara nga rreshtje të pakta shiu në orët e para të mëngjesit. Gjatë ditës pati më tepër kthjellime. Temperaturat pësuan rënien në mëngjes dhe rritjen në mesditë. Në zonat malore minus 4, 6, zona qendrore minus 1, 14, zonat bregdetare 5, maksimumi 15 gradë. Kosova për ditën e enjte, moti do tjetë me vranësira mesatare dhe rreshtje të pakta shiu. Temperatura do tjenë me rritje 2-7 gradë në mëngjes, gjatë ditës do të luhaten 8-10 gradë. Për 24 orët e ardhshme në vendin tonë do të rikthehet paqëndrueshmëria e kushteve atmosferike. Priten rreshtje shiu me stuhi të përqendruara në zonën perëndimore. Temperatura do të jenë me rritje në të dyja vlerat. Si do të jetë moti në rajonin e Europë, ndjekim grafikat. Bashkëndajemi këtu, unë uroj natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.